Dhe që pra atëherë ne kemi parë prova se është e frikshme se sa shumë armatime kishin me vete sulmuesit serb. Kishin madje dhe shenja të cilat të lexonin KFOR mbi to, mbi armatimet e tyre. Dhe me sa duket, ato ishin duke përpjekur asë do të ndërmerin do një loj operacionin, do një sulmi edhe më të të mërshëm. Dhe do të them këte, që ne pam lexuam deklaratën e ambasadorit Amerikan, Joseph Hosenvi, ditën e djeshme, ku ai deklaroi se ky ishte një sulm I sofistikuar dhe I mirë koordinuar, se plani ishte të destabilizonte rajonin. Dhe kjo është diçka të merrësirë serioze.